Një pilot sirian aeroplanit cili të përplas në Turqi ka thënë se avioni u qëllua gjatë operacionit për culmuar hapsirat e largëta në pjesën veriore siriane, raportoi Agjencia Shtetërore e Lajmeve Turke Anadolu. Piloti i forcave aerore siriane, i cili u hodh me katapult përpara se aeroplanit përplasej, po trajtohet në një spital në rajonin Hatay në Turqi. Piloti 56 vjeçar i forcave aerore është identifikuar si Mehmet Sufan dhe i tha autoriteteve turke se aeroplani i tij tip MiG-23 u ngrit nga baza aerore në Latakia të Sirisë. Grupi islamik kryengritës në Siri Arar al-Sham mori përgjegjësinë për rrëzimin e avionit, por observatori sirian për të drejtat e njeriut me qendër në Londër që ka vëzhgues në terren, tha se nuk është ende e qartë nëse avioni u rrëzua nga një problem teknik apo sepse u qëllua.